Një ditë pas në fshatin që rilë të me Maliajt ka humburjetën elektricisti e Gron Manaj dhe mbeti plagosur kolegu i ti, Adriati Hasimi. Policia ka vënë pra nga altin zhupën, drejtuesin e punimeve të operatorit të sistemi të transmitimit në Memaliaj. Një dit më pas janë zbardur edhe detajet të reja nga i e rëndë që ka të rënditur qarku në e Gjirokastrës. Dë elektricistët, dë viktima, Gronmanaj dhe kolegu i ti, Adriati Kasimi, të dy banuës në fshatin Qërilnë në Maliaj, ishë ndalë për t'inspektuar linjat e tensionit pa urdhër pune dhe pa informuar o shajen. Një ditë para njëjarjes, dhe elektricistët kishin në riparuar një avari, dërsa dje kishin dalë për të kruar inspektim në teren. Kolegu i viktimës, Adriati Kasimi, cili mbeti gjithashtu i plagosur nga njëjarja, ka deklaruar para grupit e timor detaj nga njëjarja duke treguar edhe dinamikën e saj. Kemi mbritur posh linjës e tensionit dhe unë kam lën agronin posh saj, dërsa vet inspektova një tjetër linjë, pak më larik në një teren të e për të thyër, pas disa minuta është dëgjoj një shpërthim, këthe me shpejtësi dhe gjej agronin të shtrirë në tokë me një tel në duar, i cili ishte takuar me linjën e tensionit me përbërja alumini, me një herë kam njoftuar policin vendimën e shpejtë e cilët kan ardhur, e kemi transportuar në spital agronin dhe më pas është dërguar të trauma në tiran me helikopter për ndim të mëtejshme. Ndërko një grup ekspertës nga inspektoriati shtetëror teknik dhe industrial është ngritur dhe poheton endesh kaj që të njëjarje së rëndë, nërsa pritet që pas hetimeve të ketë edhe një version zyrtar për mënyrën se si kanë dudur në të vërtet njëjarja.